Unë do t'jemi pari që qohëm jap dorën thon për hard brief të marra. Ta bëjmë. Po, se ka pyetje tjera, i kemi edhe 3-4 minuta dikon. A s'është kjo kushtimisht për çuaj, një thik pas shpine për Abdixhikun që po ja jep një ju për të kandiduar. Është vlera më e mirë dhe më e përzemërt e një demokracie të mbrëmshme një partie që edhe zoti Abdixhiku, edhe secili do lider tjetër i një partie do ta pritet me dur hapur. Kështu do duhet ishte. Secili lider i një partie që e shep partinë vet si mundësi për të shërbyer vendit, për të shërbyer kombit dhe për të shërbyer shtetit, jo si mundësi për akomodimin e personalitetit vet dhe shokëve të tij. Me thirrën okay. Podcast Lumir Abdixhiku a shkon zoti? Me knasin më të madhe. Okej. Okay. Do të ishte interesante. Po, i kanë shkuar podcastet ja po shumë interesante. Kanë shkuar humoristë. Edi Çollak apo të pëlqen ti jo, podcast? Jo, për humorist ai le ta merr tjetër kënë, për debat ekskluziv është ashtu. Ty besë kompërcjell Lumir, ndaj bën mirë. Po tash Allah ka kopjuar atë, po tash nëse kthejmë pak et garën e LDK-s. Esha Edi Rama ka kopjuar sepse ka shpikur për fastin, po. Tash për Edi Ramën kushtojmë, kështu që jemi në rregull. E di që janë problem. Po, prej dekës së Ibrahim Rugos vazhdimisht ka pas zgjedhje interesante. Tash flas nga prizmi një gazetari, domethënë gjithmonë. A pritet këto zgjedhje të jenë interesante? Apo formalitet? Formalitet pa desh, domethënë me dekuraju në këtë rast zotin Bislimi e shon një gard të mbyllur, kuptimin që do të jetë shumë formale. Edhe ideja është LDK-ja aktualisht zgjedhjet e 2021-s se kanë ndërmuar. Më thonë një parti që të kamet në 12%. Edhe fryma që shu pa të kriju këto që populli për dë njerës të ri, edhe atë kodë më thonë e soli Lumir Abdixhiku. Nësë për thamë që Lumir Abdixhiku ka kontributi shkall LDK. Edhe që ato ka shku, për dialeri ju, që e fryma njeki që e njeki vetë vendosin, edhe u bo. Që kjo është fakti. Tash, zire lokale, tash nuk do të me thona që ka pas ka ndiku Abdixhiku, edhe atër është kriju një frym, dhe më thonë, për shkak arrogancës së vetëvendosjes që e kallëzoi në nivel qendror, se erdhën tani pushtet tan tash na që shaka kemi bën nivel lokal. Po bëhet apo tash kallëzojmë aty. Edhe e kthyl tri komuna, edhe çato, domethën ka shumë më smimon. Çka po do të më thon? Nuk ka garë LDK. Nuk ka shtas lajm, domethën nëse shetin i lajm që ka ndodhur në tonë këto zgjedhje për LDK kush të marr më atim, se janë të si zgjedhje janë të parancishme. Këto mendoj që aktualisht është një njëri që mundet me sfidu edhe e shë kryetar tashëm të LDK-s për parim robën. Në më thonë për parim robën, brenda pak vitesh dhe tjetë në kryet të LDK-s. Tash dikush tatë, hajë se ka bërë kur gjënë komun. Qolak, se kush ka bërë... E ke spin apo e ke betë vërtit? Jo, besoj që mundet me mujtë. A besoj që mundet? A ka vullnet? A ka gadishmëri nga të... S'kam kontakt direkt me të as kur gjëhe. Po, ju një gazetar, ju një gazetar, ju...